Jeni duke ndjekur kështu drejt për së drejti ABC Live në këtë pjesë të dytë, ku në fokus do të kemi projekt ligjin për amnistim fiskale, që me sa duket majoranca është e vendosur për ta miratuar, edhe pse në kuvend të duhen 84 vota, pra një pjesë mirë edhe e votave të opozitës, ndërkohë nga ana tjetër janë ndërkombëtarët, ambasador të Shtetit të Bashkuar Anglisë, Bashkimit Evropian, po edhe FMN, që është të kundër miratimit të projekt ligjit për amnistim fiskale. Për ta diskutuar këtë, me mua në studio është Eritan Alibali, pedagog dhe analist. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Përshëndetje. Dhe nga ana ime tjetër është Eno Bozda, antar i kryesisë Partisë Demokratike. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Përshëndetje. Tani jeni si pak me këto qëndrimet kundër të ndërkombëtarëve për mosmiratimin në fakt të projektit për amnistin fiskale, ndërkohë majoranca vijon ngulmon duke thënë që ne do t'i sigurojmë votat edhe do ta miratojmë sepse kjo është në të mirë të shqiptarëve dhe i shërben ekonomisë së vendit. Qëndron. Asgjë nuk qëndron. Besoj që prej muash tashmë ndoshta prej vitesh që kur prej 2 vitesh kur amnistia u hodh për herë të parë nga Edi Rama, nga kryeministri si koncept. Reagimi ndërkombëtarëve ka qenë shumë i fortë, jo vetëm reagimi ndërkombëtarëve, bashkë me argumentat përkatëse, por edhe reagimi i shoqërisë civile, ekonomistëve, njerëzve të politikës, ekspertëve të fushës, duke jo vetëm sqaruar, po edhe duke argumentuar besoj në mënyrë shumë të plotë, të kuptueshme dhe me fjalë të thjeshta për ta kuptuar gjithë pse kjo amnisti në këto çaste është absolutisht e dëmshme. Korit të madh të kritikave tashmë publikisht i është bashkuar edhe Bashkimi Evropian, i është bashkuar FMN-ja, i është bashkuar të gjitha llojet e ambasadave të mundshme në Tiranë, duke thënë që kjo dëmton Shqipërinë, dëmton imazhin, hap rrugën për pastrimin e parave të pistra, dëmton moralin e taksapaguesve, siç u shpreh misioni i FMN-s në Tiranë. Pra, gjithçka është aty. Argumenta të tjerë, më shumë se kaq, nuk ka dhe nuk mund të jepen, sepse në çastin e thua që i hap derën parave të krimit organizuar, kjo është diçka shumë e rëndë, nuk ka gjë më të rëndë se kjo. Në çastin e thua që shkatron sistemin fiskal, sepse minon besimin që taksapaguesit kanë te sistemi, edhe te bizneset, sepse vendos një standard të dyfisht për ata që janë të rregullt, më shumë se kaq praktikisht nuk e gjithua. E më gjithë të, ne jemi prapë, ja ku jemi, me këmbgulljen e plot të Edi Ramës për ta kaluar këtë gjithë, për ta kaluar këtë projekt ligj. Do të kaluaj apo jo ngelet për tu parë, por nuk është hera e parë që ne ndeshemi me një kryeministër që nuk digjon jo vetëm opozitën, se këtë e ka bërë rrugë prej 2013-ës tashmë, argumentet që jep opozita, por nuk digjon këtë rast edhe ata që janë partnerë ndërkombëtar. Vendos kryeministra Ballukën në një konferencë që pati me ambasadoren e Bashkimit Evropian për çështjen e raportit të Komisionit Vjetor ndaj këtij, tha që ne jemi konsultuar me ndërkombëtarët dhe jemi ende në fazë konsultimi, nuk është se u vendos që. Ajo ishte një përgjigje kam ndjekur, ajo ishte një përgjigje për të kaluar radhën, sepse s'mund të thoshte gjë tjetër. Sigurisht që ata janë konsultuar dhe sigurisht që mendimet e Komisionit Evropian janë aty, të dukshme, të prekshme, të sqaruara për të tërë. Çështja është çfarë bën ti me këtë gjë. Sqarou sa duhesh, më nëse ti vazhdon me këmbgulje të thuash po, unë do ta çoj këtë gjë. Vetëm për të pastruar sa para, për të bërë qefin çunat e Londrës apo për të mbyllur në një biznes tjetër, kjo është pastaj e kuptomi që nuk kemi të bëjmë me qeverisje fjalë e përgjeshme, fjalë shumë e madhe, por kemi të bëjmë as aventuroze, kemi të bëjmë një qeveri e cila merr një hap në dëm të interesave reale të Shqipërisë dhe shqiptarëve. Kjo do të na ftohë me ndërkombëtarët, Komisioni Evropian me siguri do marrë masa, mund të ketë masa edhe në sistemin bankar për bankat shqiptare, mund të ketë problematika të tjera, gjitha kjo vjen me një kosto, tamam në çastin kur ne duhet fillojmë. Do përkthehet nesër pas nesër në veprim. Jemi dhe në çastin që do hapen negociatat në mënyrë konkrete tashmë. Pra, të gjitha këto janë kosto për Shqipërinë dhe shqiptarët. Po, një nga argumentat për shembull pati zëvendës kryeministre për faktin që janë pyetur shqiptarët dhe pjesa më e madhe e shqiptarëve e do amnistin fiskale. Sa duhet na lihet në dorë ne për të vendosur për tilla çështje kur kemi të bëjmë me këto hije që fshihen pas miratimit të projekt ligji për amnistin fiskale? Kushtetuta përcakton një instrument për të marrë mendimin e shqiptarëve që është referendumi. Deri tash ne kemi disa sondazhe të Partisë Socialiste, të cilat askush nuk mund t'i di se si janë manipuluar. Ne kemi një komision qendror zgjedhjesh ku janë të dy palët, pozitë dhe opozitë pjesëmarrëse, dhe prapë gjithmonë mbas çdo zgjedhje ngrihen çështje për mbarvajtjen e zgjedhjeve. Jo më pastaj kur Zoti Rama është vetë ai që i numëron
nxjerr konkluzionet e tjerë e tjerë. Natyrisht për amnistin fiskale është folur shumë dhe shpjeguar deri në detaje, po unë mendoj që amnistia fiskale nuk do të kaloj. Rama është, nuk është ajshtrim. Natyrisht, Rama ka afsin t'i provokoj vazhdimisht institucionet ndërkombëtare, por nuk është ashtrim sa të kapërcej dhe mbi barierën që gjithë institucionet ndërkombëtare i kanë bërë këti ligji. Nuk është vetëm thjesht çështja e drejtësisë, pra që parat e pista futen, ndërkohë që biznesi tjetër i ndeshëm ka paguar etj. Etj. Po është edhe çështja e pamundësisë e institucioneve shqiptare, institucioneve lisë batuse, për të realizuar ato element të caktuar që rezikojnë futjen e parave të pista në Shqipëri. Sepse, naturisht, kur institucione ndërkombëtare kanë paraqitur raportet e tyre nivelin shumë të lartë korrupsionit në Shqipëri, kur kanë paraqitur pastrimin e parave, krimin e organizuar, pandeshkushmërinë e tjerë, në radhë parë nuk kanë pas ligjet, sepse ligjet janë në rregull, po kanë pasur pikrisht pavësinë e institucioneve ligjzbatuese shqiptare për ta realizuar këtë. Dhe shenja e parë e tërheqjes Ramës është pikrisht kalimi i çështjes te zëvendësit e vet. Nuk është më Rama që deklaron, por është zëvendës kryeministria i cili deklaroi që po diskutohet shumë për një ligj të hamendsuar në konferencën e shtypit me ambasadorin e Bashkimit Evropian, e cila ju përgjigj që nuk flasim për hamendësime, po për flasim për një çështje konkrete. Flet edhe Tauland Balla, i cili thot kemi pytur shqiptarët që duan etj. Dhe kjo po bëhet për të mirën e migrantëve. Kjo logjika e shqiptarëve është e pyetjes dhe dëshirave shqiptare që ja zbaton në kryeministri është shumë e dyshim për faktin se, për shembull, po të bëhet një referendum ose ato sondazhet e Partisë Socialiste për të pyetur shqiptarët a doni të paguani taksa, ta kesh të sigurt që 100% e popullsisë thonë ne nuk duam të paguajmë taksa. Me referendum po deshe. Por kushtetuta dhe kushtetutat e gjithë botës ndalojnë hedhjen në referendum të çështjeve të taksave etj. Etj. Pra, në këtë aspekt, pavarësisht, sepse Rama ka filluar kohët e fundit të provokoj shumë ndërkombëtarët, provokon... Po luan me nervat e ndërkombëtarëve? Provokon për amnistin fiskale, për pashaportat e arta, provokon në këshillin e Europës e tjere tjere, dhe sot në nxori një gjevahir të cilin e kishtë nxjerë kohë për para, po sot po duket që po i vë gozhdat e dur para fillimit të fushatës elektorale, thot që me opozitën duhet bashkëpunuar, po me ka opozitë, ajo që është e zhytur të parate e rublet ruse, qka do të, aji po u bën një presion ndërkombëtarve për t'i detyruar për zgjedhur midis të korruptuarve dhe agentëve të Putinit dhe në situatën e sot me aktualit, luftës në Ukrajinë e tjere tjere, mendon aji që ndërkombëtarët do të jenë detyruar midis dy alternativa hajdutëve dhe të blerëve nga Putini të zgjidhi hajdutët, se tek e fundit janë hajdutë kombëtarë dhe rajonalë. Pra, është një strategjik, jo thotë Zoti Ali Bali, për çështjen që i më shumë fort në publik, apo në deklaratës që tashmë duket sikur ja ka deleguar zëvendës kryeministres apo kreu të grupit parlamentar. Pra, nuk ka ndërmend ta miratojë edhe pse duhet 84 vota? Nuk e di. Do doja të isha po kaq i sigurt optimist sa Zoti Ali Bali, por nuk e di. Kur vjen nuk jam optimist, jam i sigurt. E njëjta gjë. Edhe i sigurt, thash. Kur vjen puna te Rama, ne mund t'i presim të tëra. Dhe këtë gjë na ka mësuar tashmë eksperienca e jetës politike me të si kryeministër prej 9 apo 10 vitesh. Gjithsesi, qëndron fakti që ky është një hap i cili po ndërmorë, shpresoj shumë ose merret, po ndërmorë, jo vetëm e fut Shqipërinë në ngërç në gjithë partnerët ndërkombëtar, edhe kësaj radhe janë të gjithë të vendosur në të njëjtën barikadë. Një zëri të vendosur në të njëjtën barikadë, por mbi të gjitha dëmton dhe interesat e Shqipërisë. Dëmton interesat e Shqipërisë në një çast kur ne as kemi nevojë për ta bërë këtë gjë, as na nevojitet, kemi nevojë pikërisht për të kundërtën. E ka bërë Rama herë tjetër këtë gjë, e ka bërë. Ndoshta jo në çështje të tilla kaq të mëdha, ku ndërkombëtarët kanë qenë të zëshëm, sepse kjo gjë ka lidhje edhe me partnerët ndërkombëtarë. Hapja e derës për pastrimin e parave të pista, të cilat prodhohen diku në Evropë apo në Amerikë, sigurisht që
afekton, prek edhe vëndet e tjera, jo vetëm Shqipërinë. Por që Rama ka dal kundur dhe ka vazhduar me këmbgulje rrugën e tij, kjo gjë ka ndodhur, nuk do të ishte çuditë ndodhte edhe kësaj radhe. Kështu që është strategji, nuk është strategji, kjo mua realisht pak më intereson. Ajo që mua më intereson është nëse do ta bëj këtë gjë duke dëmtuar Shqipërinë dhe dëmi ka për të qenë konsistent dhe i qëndësishëm, pra. Apo nuk do ta bëj këtë gjë duke bërë atë që siç e ka bërë dhe herë tjera, i ka treguar të dyja fytyrat, mban një argument dhe pastaj merr një kthes në formë uje në 180 gradë, duke bërë sikur s'ka ndodhur asgjë. Sigurisht që kemi të bëjmë me një kryeminist. Është për diversion kjo. Po nuk e di fare, po një kryeminist nuk mund të operojë gjithë ditën duke bërë diversion apo duke hedhur teza me të cilat ai kthehet mbrapsht, ose teza të cilat i shkon deri në fund dhe pastaj armisohet me një pjesë të opinionit publik ose me ndërkombëtarët ose me dyja bashkë. Ky nuk është, ky është cirk, pastaj nuk kemi të bëjmë më te kryeministri. Kryeministri ne e dim. Po pse mendon që nuk kemi aktor cirku për kryeministër? Përtora, këtë jemi duke thënë që për shkak të çështjes që do vendosë me një tetori që do paguajë mbi 800 kW etj. Etj. Që u tërhoqsh pastaj nga çmimi, duke e trumbetuar si një diçka shumë të mirë, megjithëse ka një moment të ishte një çfyrë e radhës në sektorin elektroenergjetik, një të tregon ku është shrumpalla, e vuri dhe entin regulator që e ka absolutisht nën kontroll, e vuri në pozitë kaq të vështirë saqë u detyrua enti të bënte kapërcime filozofike për të justifikuar se çfarë do bënte dhe se si do bënte. Pra, kemi të bëjmë me një njeri të tillë. Çdo gjë është e mundur me të. E rëndësishme, se mua s'më intereson çfarë kush është ai dhe pse e bën ai këtë gjë. E rëndësishme është që kjo gjë mos shkojë deri në fund sepse dëmton interesat e Shqipërisë, dëmton ekonominë shqiptare, dëmton gjithë Shqipërinë. Kjo është ajo që ajo që bën të përshtypet për shkakun kur kemi diskutuar më herët se çfarë përmban ose çfarë parashikon në thel projekt ligji drafti për amnistinë fiskale. Bën përshtypet diçka kur kemi diskutuar me ekspertë, se aty nuk përmendet fare fjala emigrant. Thuhet që ndërmarrja e iniciative të tillë ka qenë kërkesë e hershme sipërmarrjeve dhe organizatave përfaqësuese të biznesit. Ku nëse të merremi pak me terma të tillë, ndoshta nëse do të shpjegosh Raman është mundim shumë i madh, po duhet kemi parasysh faktin që para pista nga perëndimi kanë hyrë në Shqipëri. Kemi në çfarë forme? Informacionin që të paktën Tiranë rreth 600 milion euro për ndërtimin e kullave kanë hyrë tashmë bile kullat po ndërtohen etj. Pra, pavarësisht se thuhet që parat në bazë të ligjit të amnistisë që fantazon kryeministri dhe ekipi i tij për të realizuar nëpërmjet instrumentave që do të kontrollojnë se si kanë ardhur këto para, ne e dim që parat pista hynë Shqipëri me kanalet ndryshme, të cilët natyrisht dhe kësaj i friksojnë shumë ndërkombëtarët, sepse kur themi krimi organizuar, gjithmonë ndërkombëtarët dhe ne analistët, politikanët dhe kushdo, tashmë nuk e lidhin më me trafikimin e qenive njerëzore që vazhdon të ekzistojë, por nuk është asaj situate që ka qenë vite përpara. Kur themi, kur flasim për krimin e organizuar në radhë ka parë kemi pikërisht këtë futjen, investimin në Shqipëri të parave të pista të jo vetëm të botës, të Evropës, po gjithë të botën. Dhe pikërisht për këtë arsye perëndimi jo përpiqet, po ka frenuar fort mundësinë që qeveria shqiptare të mos ta realizojë. Eno tha që çfarë spritet nga kryeministri, po për amnistinë fiskale, për shembull kur ka tentuar në vitin 2018 apo jo, në tentoi një herë 19-ën, përsëri mori shpatën, kërcënoi, deklaroi që do e bënte dhe u tërhoq. Dhe kjo të jep duke parë dhe reagimin e ndërkombëtarëve të për mua më jep bindjen që nuk do të kaloj. Pastaj, ajo gjuha prej Ezopi e përdorur në legjislacionin shqiptar është një gjuhë e cila çuditërisht është kthyer në teknik legjislative për gjithë legjislacionin shqiptar që është miratuar në gjithë këto vitet e fundit. Pra, një gjuhë e cila lejon dy kuptimshmërinë në mënyrë që institucionet ose personat e mbartur me pushtet që janë të korruptuar ta interpretojnë si pasjevi dhe pastaj është gjykata ajo që do ta interpretojnë në interes të partisë pushtet ose të personave që në sponsorizojnë atë.
E, kuptoj. Nga ky projekt ligj, domethënë nëse miratohet, i bie që nuk përfitojnë politikanisht, politikan, zyrtarisht, zyrtar apo dhe pjesa ça përmban përfshin trungu familjar. Ktu kushurinë të parë apo një pjesë e afërmve, shkretët kushurinë të parë, ata janë të përjashtuar apo jo? Domethënë nuk do të penalizohen. Nuk përfitojnë ata të cilët janë të gjithë në legislacionin special të deklarimit të pasurive. Pra nuk përfitojnë ata të cilët janë të detyruar për shkak të profesionit, postit, vendit punës, karierës tyre, të deklarojnë pasurinë e tyre, të ardhurat e tyre në inspektoratin e lartë deklarimit pasurive. Pra nuk përfitojnë ata realisht me cilën ne kemi institucion tjetër që merret. Nuk përfito, kush përfiton? Përfiton gjithë të tjerët dhe ndalesa e politikanëve për të përfituar nga pasurimi, nuk mendoj që është e nevojshme ta thotë ky projekt ligj. Është mantra e çdo legjislacioni që është bërë në Shqipëri. Që ne kemi ngritur institucione vetëm për të kontrolluar këtë me efikasitet shumë të ulët, me ca duket, edhe përsëri kemi. Dhe këtu kthehemi përsëri tek fakti që çfarëdo që thotë ligji. E para, ne nuk kemi institucione për të kontrolluar hyrjen e parave që vijnë nga krimi organizuar. Sepse kjo gjë ka ndodhur, është duke ndodhur, tashmë i japim dhe derën e plot, jo deriçkën, po derën e plot të legalizimit, 2 milion euro për persona, imaginoni që një organizat me 10 veta mund të shkojë deri në pa hyrë gjëm në këmp, deri në 20 milion euro. 20 milion euro janë investimi shumë i rëndësishëm, qoftë në pronat paluajshme, qoftë në manufaktura, po këtë dihon qëfarë. Pra, këto institucione ne i kemi të pamundura, janë pamundura kapacitetet tona për ta, dhe ligji nuk merret fare me këtë gjë. Së dyti është ajo që me drejt FMN-ja e vurin duke, çfarë u themi këtyre që kanë paguar taksa deri më sot? Sepse ti nuk i merr dhe minimumin nëse është dikush i cili ka kryer vepër penale, duke mos deklaruar, duke punuar me bilancë dy fisht apo tre fisht, mos deklaruar detyrim fiskal që i ka qeveri shqiptare, se dhe shqiptar, atëre, çfarë i themi, që s'ka gjë paguaj 7%. Sa e dëmton kjo konkurencën e ndërshme kështu? Shikoni, e para e dëmton në mënyrë imediate, sepse ata që kanë paguar nga 15, 20, 25%, vjen në të njëjtën në shenjë barazimi me ata që hynë më një herë në lojë dhe paguajnë vetëm 7%. Nuk e di nëse është kjo shifër përsëri, por 7 ka qenë më duhet mos gaboj tek projekt ligji fundit që kam parë. 7%. Pra i dëmton që në start. E dyta, ajo që u prek nga FMN-ja, që është prekur nga gjithë ekspertë ekonomisë, praktikisht jep një shenjë që shikoni edhe ju që jeni korrekt me shtetin edhe me ligjin, bëni sigur paguani nga viti tjetër, sepse me siguri pas 4-5 vitesh do na vi një amnisti tjetër. Atëherë pse duhet të paguajnë këta njerëz kur ka amnistinë e radhës dhe prit amnistinë e radhës? Ne imagjinoni çfarë dëmtimi i bën edhe edukatës tatim paguzve, ajo që është sot me 100 probleme etj. Sepse pra, ngado që ta kapësh, kudo që të shkosh, tjetra, janë krimet që përjashtohen, krimet, parat që vinë nga krimet që përjashtohen në bazë të kategorizimit si krimet e rënda, apo ato që janë për pasërtin e figurës të politikanëve, por nga ana tjetër, janë rreth 100 vepra tjera, me që më thonë ekspertët, 100 vepra tjera penale të cilët, janë parashikuar që kalojnë në këtë projekt ligj që pa ndodhur asgjë. Për shembull, nëse dikush i ka marrë këto nëpërmjet zhvatjes, zhvatja nuk është formular brenda një afati 5 deri në 7 ditë institucionet bashkëpunimi. I shkon te sporteli bankës me një çantë me 2 milion euro. Po një sekond, ka qenë se ti nxjerrësh 2 milion euro nga shteti ku ti ke jetuar, si do i sjellësh në Shqipëri? Kjo është dhe ky është problemi i partnerëve tan, të cilët e parashikojnë këtë gjë dhe kuptojnë. Atje ku i kanë mbajtur, ti je i sigurt që kjo gjë ka për të ndodhur. Shkon në sportelin e bankës, plotson formularin, depoziton 2 milion euro dhe ti ke marr imunitetin e plot. Do të kemi me shtetin atje apo shtetin? Po jo, para se ka fuqi ekstraterritoriale fare, ai tjetri hap çështje penale për atë që deklaroi. Po ti nëse ke çështje penale, je nën hetim atje apo je person me precedent, nuk përfiton dot nga amnistia fiskale. Po mendoni një skenar tjetër që është prekur në argumentet që ka dhënë biznesi, që është shumë i rëndë. Çfarë do të ndodhë nëse bankat, po them bankat angleze ose bankat gjermane, do të refuzojnë të bëjnë në kuadrin e ligjeve të tyre të pastrimit të parave, do të refuzojnë që të marrin të mirëqëna transfertat që vinë nga bankat shqiptare, sepse këtu nuk ka sigurinë nëse këto para vinë nga të gjitha transfertat, jo transferta të veçanta. Të gjitha transfertat. Pra,
mund të përjashtosh nga Swifti, për shkakun sepse ti nuk e që është as Rusis nuk ja kanë bërë këtë gjë, po fare mirë mund të ta bëjnë dy. Për momentin edhe Rusinë kanë opsionin e fundit, sepse ti nuk i jep garancitë mjaftueshme që këto para nuk vinë nga krimi organizuar. Pra, ke korruptuar bankën duke e vënë në një pozitë të tillë, ti e ke korruptuar. I ke thon le të vijë teatrit, plotsoj formularin, po 2 milionë euro ti je detyruar ti marrësh depozita. Problemi është që bankat andej në qendrit kanë standarde dhe rregullore të caktuara që vijojnë ose nga Banka Qendrore Evropiane ose nga legjislacioni për katës i sektorit, mund të refuzojnë të bëjnë biznes me këto banka tona. Atëherë si bëhet një gjë e tillë? Se duhet ta kuptojmë që ka shumë rrjedhoja kjo iniciativë. Nuk është vetëm fakti që preket Shqipëria dhe ekonomia shqiptare. Atëherë, nëse kjo nuk është vetëm amnisti fiskale, por është amnisti penale dhe që nëse ti i ke rrjedhur këto para, pse i amniston me këtë gjë? Sepse vjedhja nuk konsiderohet krim i rënd. Nëse ti i ke marrë nëpërmjet zhvatjes kërcënimit. Me mitmarje. Me mitmarje. Janë gjitha vepra që janë parashikuara për t'u falur, që nuk preken nga qëllimi këtij. Kur ka kaq shumë detaje që e bëjnë të pamundur këtë pjesën e sjelljes së parave nga vendi ku jeton nëpërmjet bankave të tjera, atëherë del një jo, meqense këto dëshmojnë nga analogjike dhe ligjore janë. Krimi i gjen gjithmonë kanalet. Po them që mos ndoshta kjo bëhet për të legalizuar paranë që qarkullon brenda territorit të pa diskutim para. Jo, fare. Kjo bëhet për të legalizuar gjithë llojet e parave. Dhe sa do në nevojë të jetë... Që vinë nga jashtë, mund të jetë në vitime, që është procedura... Kini sigur që e gjenjë përfshien në dhe... A lëviz droga, pavarësisht gjithë legislacionit dhe forcave policore dhe agjencive të Lisbot, a lëviz droga, lëviz. Po pse nuk do lëvizim parat që janë dhe më të keshta? Pse nuk do lëvizim? Kanë lëvizur para... Në kujtoni që ndërsa flasim në këto para që investohen në Shqipëri, në Tiranë, në ndërtim, si vinë, në çfarë mënyrë? Në mënyrën që kanë ardhur gjithmonë. E dini që për zonë ngarkesë që kapet, mantra e policisë është për zonë ngarkesë që kapet janë 9 të tjera, të cilat nuk kapen. 10%. Këtë 10% kapet. Këtë thonë të gjitha llojet e statistikave botërore. Pra, tani praktikisht i jep dhe incentivën që gjithkush që vjen që andej, ta marri çantën, ta ngarkojë se ti s'mund të kontrollosh gjithçka. Edhe kështu si jesh kontrollon dot xhanam. Për të mos thënë pastaj që kjo historia e organeve tona në Lisbatuse nuk u fi veçanërisht në porte, aeroporte, është e tillë nga doli droga që përfundoi dje në Turqi. Nuk doli nga aeroporti i Rinasit, po këto bananet që hynë të tëra, nga vinë. Pra, mund të futem për të tallur në një logjik humoristike bile që në qoftë se dogana jon duke kontrolluar një makinë gjen për shembull banane kontraband, po gjen dhe një valixhe me pare, nuk e konsideron kontraband, se konsideron si të ardhur për të shkuar te banka. Qoftë se po me bë humor me fjalë. Pra, këtu është një situatë që është jo, e fundit është që pyetja është kujtojnë njerëzit që Edi Rama nuk e di këtë gjë, sigurisht e di. E di dhe e di shumë mirë, sepse jam shumë sigurt që ekspertët e tij të ekonomisë dhe njerëzit që punojnë në sistem i kanë bërë një memo. Ai di, po s'do, ka... nuk është se do. Sigurisht, pra, këtë jemi duke thënë. Po nëse nuk di, do të ishte le të themi çerek i justifikuar. Mirë. Por ti jeni sigurt që i di të gjitha, ai di me shumë mollësi, edhe sasinë e parave që pritet të hyjë, edhe ramifikimin, pra degëzimin, rrjedhojat që do ndodhin ekonominë shqiptare. Megjithatë, kundër gjithve vendos të shkoj të kësaj rrugë. Shpresojmë që nuk do të shkoj. Po i shkoj, pastaj kjo e thot të gjithën mbi Ramën. Nuk besoj se ka më pikën dyshimi për këtë. Këto janë argumenta për sa i përket projekt ligjit për amnistin fiskale me dy të ftuarit Eritan Alibali dhe Eno Bozo. Ndërkohë, shkëputemi për një hapësirë të shkurtë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak për të fokusuar tek politika. Kthehemi drejt për së drejti në ABC Live në këtë pjesë të dytë, ku në fillim diskutuam për projekt ligji për amnistin fiskale, ndërsa tashmë me dy të ftuarit, Eritan Alibali dhe Eno Bozo, diskutojmë pak për zhvillimet politike në vendin tonë. Jo vetëm për aksionin, për zgjedhjet, këtë fazën përgatitore të palëve politike, të partive, koalicioneve, kandidatëve, por fillimisht ta nisim me një foto. Kanë qenë dy apo tre foto që kanë qarkulluar javën që lan pas. Ja të ke shohim ndërkohë. Ish kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha në një takim në një forum që ka zhvilluar me presidentin e Berz në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe këtu ndalemi pak tek akuzat
që janë bërë jo vetëm nga zoti Berisha për çështjen e non grata ose jo nga Shtetet e Bashkuara, fakti që doli nga raporti i Departamentit Amerikan dhe një investigim ku Shqipëria ishte një nga vendet që Rusia, një nga 24 vendet që Rusia ka financuar me paratë e saj ka këtë parti. Dhe tashmë e shojmë, zotin Basha në SBA, i bie që janë sqaruar këto akuza dhe është ky një hap më tej nga SBA kundrejt zotit Basha? Nuk e di. Kur të keni zotin Basha në studio, në qofë se i pranon të flasi për këtë çështje, mund t'i bëni një pyetje tillë, por për mua s'ka një rëndësi të madhe ku shkoni. Nuk ka rëndësi fare, ndryshe nga sa është akuzuar nga zoti Berisha, për shembull, apo edhe mbështetës të tij për faktin që, pse, duhet të thënë, Partia Demokratike ka ngritë edhe komision. Po, dhe unë jam pjesë atij komisioni, sepse unë mendoj që komisioni është shumë i rëndësishëm për të hedhur dritë përfundimtare, nëse ka ngelur diçka për të sqaruar, por për ta mbyllur një herë mirë dhe zyrtarisht nga Partia Demokratike, akuzën në mënyrë komplet pa drejtë, për mendimin tim, që Partia Demokratike ka përfituar para nga, nuk e di, lobist rus apo investitor rus, tjera. Të paktën kjo është në mënyrë zyrtare nga komuniteti i inteligjencës e Shtetit Bashkuara. Deri më dje kjo gjë nuk ekzistonte dhe unë kam besuar absolutisht gjithë sqarimet që ka dhënë zoti Basha, por kur këmbgulet në këtë gjë, këtu ka diçka që duhet sqaruar. Dhe kur kryeministri pasaj, i cili është plotësisht në sinkron me të gjithë ata që i akuzojnë Partinë Demokratike për këtë gjë, veçanërisht në javën e fundit, thotë që prisni se dini do dalin fakte edhe gjëra të reja, unë besoj që Partia Demokratike ka gjithë detyrimin e saj, të paktën zyrtarisht, të shkojë të vërtetës deri në fund, të publikojë një raport, publikojë një qëndrim, në mënyrë që të gjithë ta lexojnë, ndërkombëtarët ta lexojnë, opinioni publik të jetë i qartë, që Partia Demokratike nuk ka patur, as ka marr, as ka dhënë ndonjëherë para që vinë nga agjenci ruse, nga investitor rus lidhur me regjimin atje, ku diun çfarë, gjithçka atje. Më kuptoj, është vetëm gjithë mund të parë nga jashtë. Ju keni qenë edhe bashkëpunëtori i zotit Basha, gjithashtu edhe në kryesi dhe në periudhën që flasim. Vazhdoni, besoni që kjo nuk është e vërtetë për çështën e financimit. Ka dy gjëra. Unë besoj që Partia Demokratike nuk është pjesë e kësaj gjëje. Se çka bër zoti Basha për këtë gjë, sepse ai ka dhënë një akuzë personale, ose në mos akuzë ka një dëshmi që e implikon atë personalisht. Kjo i takon atij që të bëj të gjithë sqarimet. Në nënim tim ai ka bërë, ndoshta duhet t'i ribëj, nuk e di, nuk më intereson kjo në këtë pikë. Kushdo mund të jetë i involvuar në mënyrë personale. Në çastin që del partia dhe flitet në emër të partisë, ose këtu ka i problem tjetër. Dhe ne duhet i shkojmë kësaj dhe duhet mbajmë një qëndrim, se nëse nuk mbajmë qëndrim e bëjmë sigur s'ka ndodhur asgjë, se kjo është një histori që e kemi konsumuar, duket sigur kemi diçka që për të fshehur. Gjë që absolutisht nuk është ky rasti. Dhe mbi të gjitha duhet njoftuar gjithë partnerët, këto janë të vërteta. Mos flisim për Partinë Demokratike si Parti Demokratike për financime. Nëse keni prova për individ, qoftë ky Basha, qoftë dikush tjetër, bëjini publike dhe flisni lidhje me këta njerëz, po jo me Partinë Demokratike. Na e kuptoj. Zoti Ali Bali, një foto e bërë publike, jo nga vetë zoti Basha, po nga miqtë e tij të afërt. Edhe kur del kështu në publik, është në një farë mënyre për të treguar që unë jam tashmë në Shtetet e Bashkuara, nuk ka akuza të tilla dhe bjen poshtë gjithë. Ajo ndjerje e fotove nga miqtë shumë të afërt është humor, sepse është pikrisht zoti Basha patjetër mbrapa kësaj që i kanë nxjerrë, por unë mendoj që kjo çështje, nëse quhet çështje, duhet ndarë në dy pjesë. Mendoj që pjesa e parë është që akuzat e zotit Berisha gjatë periudhës foltores, por edhe më pas kohët e fundit ndaj zotit Basha, që ai nuk shkon dot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për faktin se ka marrë para ruse. Dhe çështja tjetër është, a është e implikuar vetëm zoti Basha apo edhe gjithë Partia Demokratike me financimin rus për lobimin Andeja. Tani, përsa i përket çështjes parë, unë do thoshe që është instrument i zakonshëm politik i zotit Berisha, që kur sulmon një kundështar, çasht pragu i shtëpisë dhe çdo gjë tjetër mund t'ja veshë atë. Kujtojmë për Fatos Nanon, që e quen të njëri unë më të korruptuar, kriminel, vrasës e tjere tjere, dhe pastaj kur e mundi politikisht edhe zgjidhje dhe ku do enzori jashtë politikës, të jashtë loje pra, dhe tha që ato kanë qenë akuza politike për betejën politike. Të njëjtën gjë mund të themi, sepse kjo e vërteton dhe për zotin Basha, që
në ato moment që Zoti Berisha duhet të ngrihej dhe të përbashkonte rreth vetes strukturat e Partisë Demokratike, normalisht kryetarin e Partisë Demokratike duhet të vinte në qoshet murit dhe për të sulmuar me çdo akuzë, dhe ne dim që militantët e Partisë Demokratike, përgjithsisht ata që mund t'i quajmë berishist më shumë se demokrat, besojnë çdo akuzë, çdo fjalë që Zoti Berisha thot. Pra kemi parë gjithashtu me Zotin Duka, Tulaku i korrupsuar nga Zoti Berisha si thjesht retorika politike, janë përdorur dhe ndaj Zotit Ali Bejaj në fund. Po ndaj gjithë, pra janë instrumenta, është si thosh natyra. Pastaj ka pas tërheqje. Është natyra politike e Zotit Berisha që të sulmon fort, por edhe të mbron fort. Dhe gjitha këto për të realizuar, qëllimin e tij politik. Kjo rrëzohet përfundimisht, pra edhe ato fabulat që ka hyrë në ambasadë amerikane dhe mas një minut doli i zverdhur, hypi në avion, po doli prap zbriti i zverdhur, gati për pushim zemrën, etj. Bien se futen në kuadër të humorit. Tashi përsa e përket çështjes së financimit të Partisë Demokratike nga lobet ruse. Unë mendoj që instrumenti, komisioni ngritur nga Partia Demokratiku dhe ne Eno është antar, është i rëndësishëm politikisht, jo se vërtet, sepse këtu ka pasur një hetim nga prokuroria, dhe pavarësisht akuzave jo donte ta mbronte prokuroria Lulbashën etj., organi akuzës ka vërtetuar se nuk ka as Partia Demokratike, as personi që drejton Partinë Demokratike, nuk ka ndonjë lidhje me lobimin, me parat ruse. Gjithsesi kemi një raport të inteligjencës amerikane që merr informacione ndryshme që dhe dyshimet janë shumë të rëndësishme dhe është shumë mirë nga Partia Demokratike që ka ngritur këtë komision, pasi tregon vullnetin e Partisë Demokratike jo vetëm për të treguar transparencë, por është edhe një akt kundër përgjigje ndaj kryeministrit, i cili, siç e thash edhe më përpara, në fillim kur folëm për amnistin fiskale, do të dojë ta përdori parat ruse si kalë betejë kundër, si kazus belli, bili kundër Partisë Demokratike për fushatën elektorale. Unë pres që madje unë pres që edhe në qoftë se do ketë ndonjë gjetje, ndonjë si thuash ndonjë dyshim të arsyetuar nga komisioni që materialit shkoj edhe në SPAK, dhe politikisht do jetë shumë mirë sepse do t'i tregohet popullit, do me qytetarve shqiptarë që Partia Demokratike s'ka asgjë për të fshehur, por mendoj që do t'jetë një betejë e gjatë deri në përfundim të zgjedhjeve lokale të ai që sulmon si agent rus këta dhe Partia Demokratike që mbrohet, qoftë edhe me ngritje komisione dhe dokumente. Më dole në shteg me pjesën e zgjedhjeve lokale që do zhvillohen në vendin tonë vitin e ardhshëm. Kur referohemi kandidatëve të Partisë Demokratike, të opozitës, flasim për dy pjesët e Partisë Demokratike për çështjen e kandidatëve. Do dalin, ka kompromis, ka dritë fund tunelit për një kandidat për bashkët? Do t'ishte mirë, do t'ishte opcioni më i mirë për demokratët. Jo sepse bëhet fjalë realisht për dy pjesë, nuk bëhet fjalë për dy pjesë, por minimalisht në opinionin publik. Edhe zyrtarisht nga punë komisioneve kur dalim me dy propozime, dalim me dy nisma. Dhe kjo vazhdon dy herë në kuvend. Kjo vazhdon dëmton imazhin e Partisë Demokratike. Dhe ndryshe jam unë që i di punët nga brenda, që e di që këtu nuk bëhet fjalë për dy deg apo dy le të themi grupime, po këtu bëhet fjalë për deputetët, të cilët për arsye të kuptushme ose jo fort të kuptushme, mbajnë atë qëndrim që mbajnë. Por, ndërsa Partia Demokratike bën gjithë, le të themi, përpjekjen e saj shumë të mirë, lavdërueshme, për të unifikuar opozitën, dhe ju keni parë që gjitha partitë, qofshin partitë opozitare, po edhe partitë cilat janë të spektrit të majtë, qofshin të regjistruar në KQZ, jo të regjistruar në KQZ, qofshin parti me vetëm një vot, po e them në mënyrë figurative, po edhe me shumë vota, ne të gjithë jam mbledhur rreth opozitës, sepse konsiderohet Rama si problem kryesor kombëtar tashmë. Dhe ikja e tij është emergjencë reale për Shqipërinë, edhe për ato arsye që folëm pjesën e parë të emisionit. Do të ishte e pa mendueshme që ne mos ta bëjmë këtë qoftë me deputetët e Partisë Demokratike. Por
me ta bërë këtë dhe të shpesojmë që ka një vullnet këtu, dhe unë dua vërtet që të ketë një vullnet këtu. A ka vullnet nga kjo palë që ju e quani grup, apo ku di unë çfarë, për të mos ta zvaritur më historinë e vulës Partisë Demokratike në Gjykata? A nuk ka, nuk është kjo ka kaluar çdo lloj caku tashmë? Çdo lloj mendimi timimin për në gjykatën e apelit. Kjo do të ishte shenja më e mirë nëse ne duam që të arrim në një gjuhë përbashkë të dalim me kandidatët, sepse pyetja që unë bëj është si do regjistrohet Partia Demokratike në fletën votimit. Në çfarë mënyrë do regjistrohet? Ja supozojmë se ne ulim të dy dhe kemi gjithë dëshirën për të arritur një rezultat. Në çfarë mënyrë do regjistrohet? Me çfarë sikle do regjistrohet? Do të mbuli pala tjetër që ne kemi vulën dhe ne do regjistrohet, po kjo nuk shkon më. Pra e po keni përre është nga kolegët tuaj që e kanë quar vendimin, e kanë ankimuar për në gjykatën e apelit, që ka një tërheqë ose zbutje, që ka gjasat dhe mund të bëjmë të nuk jam mund nuk merem unë me këtë çështje dhe nuk jam në DNA të holcive të fundit. Por jam duke folur politikisht, jam antar i kryesisë partisë. Edhe sikur të isha në grupimin përballë. Në çastin që ti kupton, ti mund të mendosh që ke drejtë, gjithë drejtën e botës, por ti kupton që shumica absolute mos them që të gjithë demokratët se s'ka ngel më nga gardhi për te. Mendojnë që Sali Berisha duhet të drejtoj Partinë Demokratike dhe japin besimin ati, do shta shkuar të thonë, ore, e kemi gabim, nuk e mendojmë kështu, si puna juaj, por urdhoni vullën dhe vazhdoni çoni dhe në fund të betejë, dhe në zoti arim të mundi me diramën. Po përse do të bëna ka këtë dhe jo ju... Sepse ndryshe, po ku arim për të mështë të bëjnë, ndryshe dëmtojnë Partinë Demokratike. Dëmtojnë, hyrja e Partisë Demokratike me këtë imazh, pavarësisht çfarë profeson njëra pjesë dhe pjesa tjetër, e dëmton Partinë Demokratike. E dëmton në mënyrë absolute, sepse njerëzit tonë ata s'merren vesh me njëri tjetrin, si do merren vesh, sepse e shohin nga jashtë. Dhe media bën çështë mundur që kjo gjë të amplifikohet. Dhe kjo gjë patjetër që e dëmton Partinë Demokratike. Dëmton, duhet të flasim gjërat siç janë. Tani, pse duhet dëmtuar Partia Demokratike në një kohë që kemi kundërshtarin e madh përballë, për të cilin të gjithë betohen dhe përbetohen që duhet hiki nga posti kryeministrit? A ka një çastu një shtrat për të gjetur një dakordsi? Ka. A ka vullnet nga ana jonë? Po. Por thelbi i gjës është, a ka vullnet nga ana tjetër për ta bërë këtë gjë? Sepse nëse do kishte vullnet, të rishe atë padi me të cilën je duke e mbajtur. Po ju thoni ka vullnet edhe nga ana jonë, po s'ka nga ana e tyre, ndërkohë kërkoni nga ata që tërheqin. Jo, fare. Fare në mënyrë absolute, ulje në negociata, diskutojmë çfarë njerëzish, se janë gjithë njerëz të PD-s, të kalojnë në primare dhe që të çojmë rezultatin. Nuk ka shumë besim pala tjetër për çështën e primareve, për sa kohë do të votojnë dhe simpatizantët e Partisë Demokratike dhe jo. Nuk ka lidhje fare. Sepse sipas tyre ndikon rezultati. Po nuk ndikon fare, përkundrazi. E nxjerr jashtë votimin simpatizantëve, e nxjerr jashtë gardhit Partisë Demokratike kandidatin. E nxjerr jashtë. Nuk është e kontrollojmë ne më procesin. Simpatizantët, kur të vinë të votojnë, do jenë dhe një eraq, minimalisht një eraq sa çka qënë antarësia. Kjo është diçka që e dopson vendimarin e centralizuar. Pra, e bënë rezultatin realisht në vërsi të komunitetit atje për cilën votojnë. E fundit fare, ndoshta edhe me një fjali për të përmbledhur, ke besim të primaret? Jo, unë për të primaret mund të jenë për zgjedhje kandidatëve, se s'ka në një ashtu, po unë nuk besoj të bashkimi i të dy fraksione, ose dy grupeve. Apo së është i sinqertë? Jo, të dy palët janë aq shumë largë njëra tjetërës sa nuk mund të ketë bashkim për brenda një periudhe shumë vogël, dhe unë mendoj që procesi i ristrukturimi të Partisë Demokratike nuk ka mbaruar, vazhdon, është në zhvillim të plot, përveç rasteve pasaj të vogla që pavarësisht se kërkojnë bashkimin, po bëjnë edhe sulme ndaj njëri tjetrit. Unë mendoj që është një ekuacion me jashtëzakonisht shumë të panjohura, të cilat për këto zgjedhje, të paktën për këto zgjedhje nuk do të arrijet. Pastaj natyrisht zoti Berisha ka interesin që t'i bashkojë rreth vetes të gjithë dhe Partia Demokratike dalje bashkuar në zgjedhje. Natyrisht është kërkesa dhe interesi elektoratit shqiptar që të kemi një opozit të bashkuar e cila të sfidoj partin pushtet me gjithë aparatin e vetë të manipulimit votës apo të blerjes votës e tjere tjere. Por, mendoj që për këto zgjedhje Partia Demokratike me të gjitha krahët e saj nuk është përgatitur për të marrë vesh. Nëritan Elbali, shumë faleminderit që ishe me mua në studio, Eno Boz do faleminderit gjithashtu. Dashurisht, përfundojmë dhe këtë pjesë të ABC Live. Ka publicitet, rikthehemi pas pak në pjesën e tretë të fundit për ditën e sotme.